Marian Kamshi është fituesi i konkursit kombëtar për idejimin dhe krijimin e një logoje të veçantë dhe unike, krijuar Enkas për 70 vjetorin e çlirimit të Shqipërisë. Për Channel One, Kamshi, i cili është student në Universitetin e Arteve për Grafik, shprehet se pavarësisht qëllimit të pjesëmarrjes në këtë konkurs, fitoren nuk e priste. Absolutisht ishte një ndjesie papërshkrueshme. Isha vërtet shumë i lumtur pasi unë merrem me studioj për grafik dizajn. Dhe normalisht është një nëci e dy fishte imja. Nuk gjetë ta fjalet të përshkruaj, pasi logoja është satisfakcion për arsye që do vendoset në gjitha institucionet kombëtare. Punimi fitues u zgjodh sepse në mënyrë harmonike përputhi idenë me estetikën figurative. Logoja bashkon qartë me harmoni dhe elegancë tri element, numrin 70 për krenaren e Skënderbeut në profil dhe tekstin 70 vjetori i çlirimit të Shqipërisë. Mendova të ndërthurja të bëre një ndërthurje midis Shqiponjës, pak ka shumë në formë moderne në edhe 70-s. Kokën e Shqiponjës mendova ta mbaj me një kontur. Në fillim fakt e kisha ngjyrë të zezë, por duke qenë se nuk evidentoheshe direkt ajo çfarë unë doja të thoja, mendova ta mbaj me një kontur të art, që të merre edhe në dy kuptime, edhe si për krenare Skënderbeut, por të kishte edhe atë vazhdimsinë e Shqiponjës. Logo e 70 vjetorit të çlirimit të Shqipërisë do të qëndrojë në të gjitha aktivitetet me rastin e 70 vjetorit të krijimit të vendit.